Vitën e kaluar, në 2018-ën, kur ishte era e parë që zoti Kremer erdhi për të përshëndetur dhe Akademinë Politike, në fakt të rinjt, jo vetëm forumit rinor, por gjithë Shqipërisë ishin protestën studentore, e cila ishte një sinjal shprese për çdo të ri shqiptar, dhe si vjeta i ka vendosur të vinte sërish, vendosi të vinte sërish, ishte mes nesh, dhe këtë vit i gjenti të rinjt në shërbim qytetarëve, të atyre që u prekën nga tërmeti, dhe edhe në emër ti unë ju falenderoj me krenari për atë punë vullnetare që ju keni bërë. Shpresoj që vitin tjetër në Akademinë e Radhës, nëse zoti Kremer vendos na takoj sërish dhe të vit na përshëndes sërish, ta gjej Partinë Demokratike në krye të qeverisë dhe të rinjt e kësaj akademie duke implementuar politikat e edukimit dhe të rinjve të vendit dhe duke rikthyer shpresën për të rinjt në gjithë Shqipërinë. Zoti Kremer, fjala për ju. Dear Belind Kelici, dear Sali Berisha, dear Lulzim Basha, dear Tobias, and dear friends of the Youth Forum of the Democratic Party. First of all, before I become a bit more political, I would like to express my sadness and my solidarity with the victims of the earthquake that took place here a few weeks ago. But let me tell you that I also found it very touching when I heard that many of you here present in the room were also helping. Which showed to me how much the idea of public service is in the heart of your organization. Dhe kjo më tregoi se sa e fortë është ndjesia e kontributit për komunitetin këtu në organizatën tuaj. So it's Christmas time. I'm happy to be in Albania again. Periudhën e Krishtlindjeve jam shumë I gëzuar që ndodhem sërish në Shqipëri. And as it is now the second year in a row, I can almost say it is a bit of a tradition. Viti I dytë radhës që jam këtu, mund të them që është kthyer në traditë. That I participate in the political academy. Pra, u bë traditë për mua të marr pjesë në çeljen e Akademisë Politike për të rinjt. In any case, please see it as a sign of appreciation for your solid and engaged work. Gjithsesi shikojeni si një shenjë të vlerësimit të punës suaj, which I know since my own time in the youth organization, in Union and in Gjatë, which unfortunately is already a few years ago. But also see it as a sign of support from the EPP to the Democratic Party. Shikoni vetëm si një kënaqësi time që marr pjesë te kjo, por dhe si një shenjë e mbështetjes që do t'ju japi Partia Popullore Europiane. And as support to young generation that will hopefully get the opportunity to lead this beautiful country into a brighter future, a European future. Pra ne shpresojmë që ju të keni mundësinë për të qenë leadership I ardhshëm I këtij vendi, për ta drejtuar vendin tuaj drejt një të ardhme të bukur dhe të sigurt. Let me tell you that I'm also very happy that we could address the situation in Albania both at the EPP Congress in Zagreb. Më lejoni t'ju them që patëm mundësinë për të referuar mbi situatën e Shqipërisë edhe në Zagreb në Kongresin e Partisë Popullore Europiane. And also in the meeting of the IDU executive in Washington less than 10 days ago. Por dhe para më pak se 10 ditësh në Washington në takimin e IDU-s. On the one hand, we as EPP fully support the Democratic Party's proposals to reform the Albanian economy, to bring jobs and growth to a country. Ne si Parti Popullore Europiane e përkrahim nismën dhe dëshirën e Partisë Demokratike për të çuar vendin përpara. To bring jobs and growth to a country so that your generation has a future. Për të sjell prosperitet ekonomik në mënyrë që ju si brez I ri të keni prosperitet në të ardhmen.
And then, my dear friends, there are the issues Por më tej mund të flas të dashur miq dhe për çështje të tjera si where you have been demanding for change, where we have been demanding for change from the socialist government of Albania for quite some time now. Gjithsesi ne mund të themi që na kanë kërkuar ndihmë edhe nga Partia Socialiste. So I wish I wouldn't have to address those issues again that I addressed already last year, but unfortunately the problems remain largely the same. Që të mos prikja të njëjtat çështje dhe tema si vitin e kaluar, por konstatoj për fat të keq që problemet janë të njëjtat. Therefore, just very briefly, as a reminder, because in Brussels we are aware of the problems that are on the table Mund të here. them që në Bruksel ne jemi shumë të ndërgjegjshëm për problemet që ekzistojnë realisht në vend. There is the issue of separating politics from organized crime, Për shembull kemi çështjen e ndarjes së politikës nga krimi organizuar, banning people with criminal records from public office, largimin e personave me rekorde kriminale nga postet publike. and as far as we observe it, nothing has been solved here. Dhe megjithëse këto kanë qenë probleme madhore, kemi vëzhguar, kemi parë që asgjë nuk është zgjidhur deri tani. Organized crime eats itself into politics and society of the country, Krimi I organizuar ende ushqehet nga politika dhe jeta shoqërore and the honest, hard-working citizens are going to pay for this. dhe janë qytetarët e thjeshtë dhe të ndershëm që paguajnë faturën e kësaj. Therefore, the EPP has Prandaj, always been very clear. Partia Popullore Europiane ka qenë gjithmonë shumë e qartë. The EU and the international community must continue to use its pressure on the government to act against corruption and against organized crime. BE-ja do duhet të vazhdojë të ushtrojë presionin e saj për në mënyrë që krimi organizuar dhe problemet e tjera të luftohen në Shqipëri. Issues regarding an independent judiciary are remaining. And then, unfortunately, new issues have come up when it comes to the situation of free media in Albania. Dhe me problemet që kanë dalë kohët e fundit, problemet të reja, për sa I përket për shembull lirisë së mediave në Shqipëri. Let me finally say a few words on the issue of EU accession. Ju lutem, më lejoni të them diçka në lidhje me zgjerimin evropian. Of course, also the long list of unsolved problems by this government hasn't helped discussions in Brussels. Qise dhe lista e gjatë e problemeve të pasgjidhura ende nga kjo qeveri nuk ka arritur të na çojë më përpara në bisedat tona në Bruksel. But the position of the European People's Party on this is very clear and has been very clear. Pozicioni I Partisë Popullore Europiane është dhe ka qenë shumë I qartë. We consider it as a historic mistake not to start accession negotiations with Northern Macedonia and Albania. Ne në fakt pra megjithëse ka shumë probleme e kemi konsideruar si një gabim të madh historik mos çeljen e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë. The EU is not complete without the Western Balkans and without Albania. Bashkimi Evropian nuk është I plotësuar pa Ballkanin Perëndimor dhe pa Shqipërinë. You can count also in the coming month when the negotiations about that will continue on our solidarity. Megjithatë ju mund të shpresoni dhe të mbështeteni në solidaritetin ton edhe në muajt në vijim sa herë që të trajtohet çështja e hapjes së negociatave me Shqipërinë. Thank you and keep up the good work. Ju falenderoj dhe